Dje në Gjilanu u inauguru a qendra artizanateve dhe trajnimeve si koncept i ri ndërmarrësi sociale për të promovuar trashëgimin kulturore jo materiale, artizanate dhe trajnimin e të rinjve dhe të rejave nga ky rajon. Inaugurimin e kësaj qendre ka bërë Lutfi Haziri, kryetari i komunës, zëvendës shefi operimeve të zyrës së BE-s në Kosovë Libor Klat, përfaqësues nga komuna e Kumanovës dhe ata të qeverisë së Republikës së Kosovës. Besa Ramku, menaxhere e projektit në emër të organizatës Dera e Hapur, tha se objektivat e përgjithshme të këtij projekti janë fuqizimi i nivelit të balancës gjinore dhe rinore përmes inkurajimit të involvimit të grave dhe të rinjve në prezantimin e vlerave kulturore, tradicionale, nacionale të Kosovës dhe Maqedonisë. Përpjekja specifike e projektit tonë është edhe themelimi i dy qendrave artizane të trashëgimisë kulturore për prodhime, transferdije, promovime e shitje të produkteve e prodhimeve nga trashëgimia kulturore jo materiale. Njëra nga këto qendra po fillon pra punën e saj sot këtu në Gjilan dhe qendra tjetër në Kumanove, cila do të funksionalizohet së shpejti. Thank you for the floor. Libor Klat, tha se i vjen mirë që fondet publike të BE-s po kontribuojnë në diçka shumë evidente si projekti qendrës artizanale në Gjilan. Kryetari Gjilani Lutfi Haziri e ka vlerësuar lart hapje në kësaj qendrë, ndërkaq ka pohuar se sot ka qenë dita e Evropës për Gjilanin, marë parasysh promovimin e tri IPA programeve që kjo komuni ka fituar nga KE-ja. Në këtë vend u tha se modeli kësaj qendre dhe bashkëpunimi Gjilan Kumanov do të dëshmojë një instrument të qëndrueshëm nga fusha e kulturës dhe ajo turizmit. Në të njëjtën ditë në Gjilan u mbajt edhe panajiri i trashëgimisë dhe artizanateve me pjesëmarrje të artizanëve, zejtarëve dhe prodhuesve të pundorëve, ndërsa pjesëmarrës ishin rreth 40 veta.